Për të brenda ka që pak muesh. Vendimi i ndjeshëm i Bankës Shqipërisë nuk ishte një surprizë, absolutisht nga ekspertët e tregut financiar pritej që Banka e Shqipërisë të merrte një masë të tillë dhe kjo normalisht erdhi për shkak të rezultateve më të fundit të inflacionit për muajin gusht që superoi edhe pritshmëritë e ekonomisë, pra që doli në nivelin 8%, inflacioni është nivel shumë të lartë, ne kemi vite, po thëjmë që nga 97 a erët që nuk kemi përjetuar normat të tila të lartë të inflacioni, të cilat të shmë dje se nga se vinë, kryesisht një impakti luftës në Ukrajinë, mes Ukrajinës dhe Rusis, dhe pengesa që kjo ka sjell tek oferta e mallave të shërbimeve tregu, sidomos mallat e lëndëve të para që janë gazi, nafta apo drithrat që janë produkte që pastaj japin një efekt domino në të gjitha hallkat e zinxhirit ushqimor apo jo ushqimor në ekonominë e vendit, duke sjell ditët e çmimeve. Kështu që kjo ka qenë arsyeja pse jo vetëm Banka e Shqipërisë, por të gjitha bankat qendrore në mbar botën kanë marrë një trend rritjes normave, pra ajo që ne e quajmë në gjuhën teknike politikë shtronguese monetare, çfarë bëjnë rritjen normave të drejtë që të mbledhin paranë nga qarkullimi në mënyrë që duke pas më pak para dhe niveli inflacioni fillon e frenohet. Kjo është pak a shumë arsyeja pse e bëjnë. Thjesht dhe kjo është në çdo lloj, duke qenë se impakti në ekonominë ndërkombëtare ka qenë pothuajse një lloj, sepse kjo lloj lufte duke qenë gjeostrategjike ka prekur të gjithë ekonomitë e botës, edhe sjelljet e bankave qendrore pothuajse kanë qenë gjithkohë një lloj. Pra në të gjitha vendet e ndryshme të botës kemi pas rritje të normave të drejtë nga banka qendrore, pikrisht për të frenuar, do thomi, impaktin negativ të inflacionit. E vetmja gjë që i dallon disa banka qendrore nga tjetra është shkalla agresivitetit të rritjes norma, sepse disa banka e duan të japin mesazh të fortë në treg që shikojnë ne jemi shumë vendosur të frenojmë inflacionin, të jemi, sepse është një gangren që krijon probleme afatgjatë në ekonomi. Disa banka të tjera tentojnë të gjejnë, pra janë më të avashta dhe tentojnë të gjejnë atë mesatarën e artë mes frenimit të inflacionit, po ama duke frenuar fort inflacionin, ti ndikon edhe tek ekonomia e vendit, sepse çfarë bën? Në mënyrë indirekte rrit koston e kredisë, rrit koston e të bërit biznes, e shumë herë. Kështu që thjesht banka qendrore ndryshojnë nga qasja dhe po ta bëjmë pak më të prekshme, banka qendrore e Shtetit Bashkuar të Amerikës, ka qenë po aq agresive sa Banka e Shqipërisë, ndërkohë që fjala bie, Banka Qendrore Europiane është pak më avash dhe kjo ka krijuar pak probleme në tregjet financiare. Në Shqipëri, unë mendoj që është zgjedhur vendimi i duhur. Çfarë shmang pra, një vendim ne jemi, tjel? Ne jemi agresiv në kuptimin e mirë fjalës, pra është intensive politika monetare e rritjes normave interesi, pra kemi rritur, ju that 4 herë që nga shtatori, po unë do fokusosha vetëm marsi. Që nga marsi, po ke drejt. Por do fokusosha më tepër këto 3-4 vizite fundit që kanë qenë akoma më të forta, edhe më të shpeshta. Sepse realisht inflacioni ka surprizuar. Ne jemi vend që kur nuk kemi që paktën që nga 97-a e këtej, ku në normën e inflacionit mbi 2% apo 3%, ajo që e inflacionit targetuar, kështë normalisht kjo të kryon një impakt jashtë zakon shumë treg. Dhe Banka Shqipëris do të tregoj, edhe mos harrojmë edhe një gjithë tjetër këtu, që unë vazhdoj të pretendoj këtë pjesë, por nuk jam i vetëmi besoj ndër ekonomisë, që ne jemi në nivellet tila inflacionit, sepse ende nuk e kemi të pasqyruar koston e energjisë në jetën tonë të përditshme. Çfarë do thotë kjo? Kjo do të thotë që qeveria ende subvencionon çmimin e energjisë elektrike, në ndryshim nga disa vende të Bashkimit Evropian që e lanë të lirë këtë fenomen. Çfarë do thotë? U rritën normat e çmimeve të energjisë nëpër bursa, ja pasqyruan direkt në fatura konsumatorëve të tyre, pra nuk mbajnë një nivel çmimi dhe ta subvencionojnë nga shteti. Qeveria aktuale vazhdon ta bëjë subvencionimin dhe ne përsëri kemi rritje të çmimeve. Imagjinoni sikur kjo të ishte pasqyruar tek faturat e dritave të secilit prej nesh si individ apo edhe bizneseve të vogla, të gjitha këto do ishin pasqyruar tek çmimet. Imagjinoni sa do të kishte qenë norma e inflacionit në vijim. Kështu që ajo që unë mendoj, jo, që Banka e Shqipërisë po e ndjek me shumë kujdes mënyrën se si po evolon situata ekonomike dhe ashtu si guvernatori me shumë drejtë tha, pjesa më e madhe inflacionin na vjen importuar. Jemi një ekonomi e cila e bazon konsumin e saj në 70% të saj kryesisht nga mallrat e importit, që duam do. Ne janë rritur mallrat e importit, çmimet automatikisht që pasqyrohet ke konsumatori fundor. Imagjinoni sikur kemi dhe